Laguna Beach në Kaliforni është i njohur për limanet e tij private dhe pamjet piktoreske. Pra natyrisht, ai është një destinacion romantik popullor si për turistët ashtu edhe për banorët. Deti dhe pamjet rreth saj të japin shumë emocion e reflektim për jetën. Është pikërisht vendi ku njerëzit shpesh vendosin të ndajnë momentet e tyre më të bukura romantike, por edhe të reflektojnë për jetën, vështirësitë dhe nganjëherë mërzinë e ndarjet. Megjithatë, çifti që i bëri këtë fotografi pikërisht në këtë vend nuk e kishte menduar kurrë se do të shihnin dritën e diellit e lërë më të shihet nga mira në Facebook. Ja përse, përpara se të fillojmë, sigurohuni që të shtypni butonin like, subscribe në kanalin tonë dhe të klikoni zilin e njoftimit për video më të mahnitshme. Ata ecnin përgjatë plazhit me duart të kryqëzuara, ndërsa admironin valët blu që rrotulloheshin. Por vajzat nuk duhet të ecnin larg derisa qetësia e tyre u prish. Alex u pengua në atë që ai mendonte se ishte një gur, por në një shikim më të afërt doli të ishte diçka krejtësisht tjetër. Një fotoaparat i ndryshkur e mbuluar me rër, duke sikur kishte qenë në oqean për një kohë të gjatë. Ishte nga ato momente ku kurioziteti sa shkon e shtohet. Kur Maria e zbuloi nga rëra, atë me duart e saj, ajo e dinte se ata kishin hasur në një mister që sapo priste të zbulohej. Çfarë sekretesh shihej brenda, ai ishte funksional. Kush e hodhi? Ishin disa nga pyetjet që menjëherë u rrotulluan në kokën e saj. Rikuperimi i fotove të kamerës do të ishte një proces i mundimshëm. Por kur më në fund u zbuluan, Maria nuk u besonte syve që gjeti diçka kaq të thjesht për aq të rëndësishme për dikë. Ishte një aparat që me siguri brenda kishte shumë fotografi dhe ajo menjëherë mendoi se fotografitë brenda kamerës mund të kishin mbijetuar. Nëse dikush mund të rikuperonte, ajo e dinte se ishte vëllau i saj Nick. Ai njihte mirë teknologjinë dhe i admironte fotografinë. Por kur ajo i dha atij kamerën e lagur dhe me rër, edhe ai kishte dyshimet e tij nëse mund të nxjerrnin diçka nga atje. Ajo e shikoi me përgjerim. Ajo thjesht duhej të dinte çfarë ka në to. Çfarë kishte në fotoaparat? Ai ishte humbur rastësisht apo dikush kishte vendosur të shkatërronte me qëllim? Vetëm koha do të tregonte. Nick vendosi të gjitha mjetet për punë në tavolinën për para ti, pinë se kaçavida e ca thika të vogla. Kur hapi aparatin për zhgënimin e ti, pase pjesa e brendshme ishte ndryshkur për te riparimit. Natyrisht, fotoaparati nuk mund të ndize dhe bateria ishte gërye, por a ishte i vendosur të provonte edhe mëtej nëse do të dilte diçka. Duke e kthyer anash në duart e tij, ai dyshoi nëse ndonjë nga imazhet kishte mbijetuar. Një aparat fotografik digital ruan fotografinë në kujtesën e tij, dhe nëse kamera ishte dëmtuar, të dhënat ishin të pakthyeshme, fshiheshin dhe zhdukeshin përgjithmonë. Por çfarë ishte kjo? Në krye të kamerës ishte një vend i caktuar. A mund të jetë ende brenda karta SD? Ai hodhi syt brenda dhe pa një shkëndij blu. Me të vërtet, kishte një kartë memorie brenda. Ai vetëm shpresonte se ajo nuk ishte ndryshkur dhe shkatruar nga deti dhe rëra. Do t'i duhej ta ngrinte me kujdes me një palë piskatore. Filloi ta nxirrte ngadalë duke u kujdesur që të mos e tërhiqte shumë fort. Nick leshoi një britmë triumfuese kur karta SD rrëshqiti në dorën e tij. Ishte më keq se sa që e priste, por ishte ende në gjendje të shpëtohej. Ai pastroi butësisht me një solucion alkooli. Ajo që mbeti për të parë ishte të shite nëse kompjuteri i tij mund ta lexonte atë. Ai e futi atë në portën e SD të laptopit të tij dhe mbajti frymën. Lexuesi SD bëri një zhurmë forgëlluese, ndërsa përpiqej të lexonte kartën e kujtesës. Më pas, papritmash, imazhet filluan të ngarkoheshin dhe Nick nuk u besonte syve. Në total kishte 500 fotografi në kartën SD dhe kur Nick i shfletoi ato, ai e dinte se duhej t'i vendoste në Facebook. Ai duhej të bënte të ditur të gjithve atë që kishte gjetur. Nick ngarkoi disa nga fotot në llogarinë e tij në Facebook me mbishkrimin: "Ky Canon T5 me një lente telefoto 75-300 mm u zhyt me këtë dasmë në Laguna Beach dhe bëri një sy gjumë në oqean për disa muaj." 500 foto ishin rikuperuar nga karta SD duke përfshirë këtë martesë që me sa duket u zhvillua më 6 maj të vitit 2017 në Woods Cove, Laguna Beach, Kaliforni. Ajo kërkoi të gjithëve të shpërndanin fotot e nusës dhe dhëndrit dhe sigurisht që rrjetet e tij sociale shpërthyen. Të gjithë donin përgjigje. A ka një fotografi më njëherë përpara se kamera të humbte në oqean? Më duhet të di historinë pas kamerës së oqeanit, shkroi një komentues. Vetëm 50 komente më vonë, të gjithë që ndjekin postimin më në fund do të merrnin përgjigjen e tyre.
Ndërkohë, Nick kontaktoi bashkinë e lagunës për të parë nëse kishte ndonjë dokumentacion të dasmës së çiftit atë ditë, por ata nuk pranuan të jepnin informacionin. Më pas, një grua e quajtur Taylor Ochoa e njohu dhëndrin. O zot, kjo është kamera e motrës së dhëndrit plus fotot. Do t'ja kaloj këtë postim nuses. Po, unë i dua rrjetet sociale, ka shkruar ajo. Por tani që çifti u identifikua, ata kishin ende disa shpjegime për të bërë. Heather dhe Cole Powell kishin vendosur që më në fund ishte koha për të martuar. Por ata nuk doni një ceremoni të madhe dhe të shtrejt, dhe me gjithçka që pason. Kështu, ata vendosën të bëjnë një dasmë të vogël me vetëm familjen e afërt dhe pa ceremoni të zakonshme madhështore. Ata bëjnë një dasmë të vogël buz plazhit në Laguna Beach në 7 maj të vitit 2017. Fatkeqësisht për çiftin, fati nuk ishte në anën e tyre atë ditë. Në një fat të keq, fundjava që kishin zgjedhur për dasmën kishte qenë stuhishme dhe pakëndshme. Dallgët bëheshin gjithnjë më të mprehta çdo minutë, ndërsa çifti thoshin betimet e tyre për paradisa të zgjedhur nga të dashurit e tyre më të afërt. Pas ceremonisë, të gjithë vendosën çantat dhe gjërat e tyre me vlerë në një mur të ulët detar, duke përfshirë motrën e Cole, e cila ishte përgjegjëse për të bërë fotografia të ditë. Papritur, një valë e madhe u mbështjell në vijën bregdetare, duke marrë me vete kamerën dhe çantat me të teksa shkonte. Çifti humbi edhe celularët në det, por të gjithë ishin më të shqetësuar për atë që kishte në kamerë. Ai përmbante kujtime të çmuara dhe ata nuk do të mund t'i kthenin kurrë. Nusja dhe dhëndri u vërsulën në valë në përpjekje për të tërhequr kamerën, por pa rezultat. Nëna e Cole shikoi dhe pa që gjithçka kishte ikur, dhe se gjasat për t'i kthyer ishin të vogla. Heather Powell i tha ABC News, ne ishim shumë të tronditur. Ishte një lloj humori zi, por ne nuk donim që ta shkatëronte gjithë ditën. Ajo shtoi, ne u përpoqëm të shikonim atë si një gjë pozitive, thjesht një tjetër sfidë për të kaluar dhe një shenjë se gjithçka do të jetë në rregull. 3 muaj pas dasmës, Heather u kënaq kur mori një telefonat. Unë thjesht isha shumë e tronditur, tha Heather. Unë vrapova tek buri im dhe i thash, o zot, dikush e gjeti kamerën tonë. Fuqia e rrjeteve sociale kishte ribashkuar çiftin me kujtimet e tyre të paçmueshme, por si mund të falenderoni Niku? Me njëherë pasi Heather e kontaktoi atë, Nick përditësoi postimin e tij në Facebook. Përditësim, jam i lumtur të njoftoj se të porsa martuarit janë gjetur. Jam i mbushur me mirënjohje për të gjithë njerëzit që shpërndan këtë postim dhe ndihmuan për të ribashkuar kamerën dhe fotot e saj me pronarët e tyre. Ai transferoi kujtimet e çmuara në një DVD dhe ja dërgoi çiftit, të cilët ishin në ekstaz. Ne u përpoqëm të bindim atë që të na lejonte të paguanin transportin, por ai pranoi, tha Heather në një intervistë. Ne i tham Nick dhe Maria se nëse do të shkojmë përsëri në Kaliforni, do t'u paguajmë darkën dhe do t'i takojmë për t'i falenderuar të dy. Buri im dhe unë jemi të mahnitur nga mirësia e tyre. Nuk ka fjalë të mjaftueshme. Që atëherë postimi i Nick është bërë viral, me mbi 1000 pëlqime dhe shpërndarje. Njerëzit nuk mund të ngopeshin nga historia që ngroh zemrën. Susan Richards Dorn, nëna e Heather, tha, unë jam nëna e nuses. Heather thiri babajnë e saj dhe mua herët këtë mëngjes për të ndarë këtë histori, që atëherë kam lexuar çdo koment tuaj deri tani, dhe unë kam qarë gjatë gjithë kësaj kohe. Faleminderit shumë të gjithëve dhe veçanarisht Nick, sa e bukur është bota kur në të ka njerëz aq të mirë sa ju, të bën të ndjehesh plot dashuri dhe mirësi. Kjo është lloj historisë që më rikthen besimin tek njerëzimi. Si që thash, atë dit, humbja e vërtet nuk ishte kamera, telefonat, çantën, ishte humbja e fotove që vajtoj më shumë. Jam i pushtuar nga emocioni dhe mirënjohja për ju. E pra miq, një histori që me një gjest aq të vogël, aq simbolik, por aq domethënës për dikë, është ajo që ne duhet të kërkojmë nga vetja dhe të tjerët. Me gjëra të vogla, gjeste të thjeshta mirësie, bëhen ndryshime të mëdha çdo ditë. Nga pak dashuri dhe mirësi e bën botën tonë edhe më të bukur, e jetën tona të mbushura edhe me më shumë dashuri e emocione. Me shpresë ju pëlqeu ky material, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin ton, të klikoni zilen dhe të pëlqeni videot, e ne do të vazhdojmë të sjellim plot histori të tjera interesante për ju.